Bashkimi Evropian ka gati një fond prej mbi 6 milion eurosh për restaurimin e parkut arkeologjik të Bylisit, por arkeologu i njohur Neritan Ceka ngre alarmin se Ministria e Kulturës sipas tij po tenton të shmang Institutin Arkeologjisë dhe ekspertët shqiptar. Parat le t'i bien, por e drejta e drejtimit të këtij projekti duhet jetë e atyre që kanë krijuar Bylisin. Duke vlerësuar këtë fond si një mundësi e artë për parkun, Ceka thotë se ata nuk do të tolerojnë zbatimin e një projekti nga firma apo ekspertë të huaj që nuk e njohin Bylisin. Dhe të mos përsërisim rastin fatkeq të Apollonisë në një çoroditje të plot ku nuk janë pyetur arkeologët, nuk janë pyetur specialistët. Por pavarësisht mungesës së financimeve, Ceka dhe specialistët më të rinj vazhdues të traditës më të mirë të vazhdojnë të punojnë në Bylis. Falëndërthurjes arkeologjisë me teknologjinë, ata tashmë kanë gati dy projekte për ndërtimin e cisternës. Është një ndërtim monumental që gjendet në pak shembuj në botën mezetare, është i planifikuar shumë mirë, është vizitori që vjen këtu, domethënë arrin ta kuptojë se si ka qenë stoa dhe si kanë jetuar banorët e asaj kohe. Ky është viti i 6 i projektit restaurues në parkun e Apollonisë. Nga ana tjetër, mungesa e ndërhyrjeve e mban atë ende shumë larg vendit që meriton në hartën e turizmit shqiptar.